Turqia është një vend jashtëzakonisht që mund të them për lakmi në shumë elemente, bile sidomos në atë që nënkupton sigurinë dhe mbrojtjen, dhe mund të them diku 70% ka prodhime vetanake pa varësi nga faktorët e jashtëm. E qartë, zoti Bilali, ndërkaq a mund të shndërrohen këto protesta masive pra që po ndodhin tashmë në Stamboll në një lëvizje të rrezikshme për pushtetin e Erdogan dhe ndërkaq a do të përballet ai me një revolucion popullor pas arrestimit të kryebashkiakut? Nuk e besoj. Arsyet thash politika tur shteti turk, rejtingu i tij dhe mund të them gjithë aspektet që nënkuptojnë eksterne që hynë në politikën e jashtme dhe mund të them në komplet arkitekturën e sotshme të gjeopolitikës botërore, Turqia është një, mund të them, faktor kyç, sidomos në luftën e Ukrainë, pastaj proceset që po ndodhin në Lindje të Afërt, konfliktin në Siri, mendoj në Azinë Qendrore po ashtu një faktor, ne kemi në luftën e Nagorno-Karabakh me Azerbajxhanin dhe mendoj po ashtu mendoj që edhe në aspektin e fqinjve dhe pjesët post detit të zi në raportet ruso-turke dhe ndikimet në të sferat e interesit, mendoj po ashtu në politikën e tyre në Ballkan dhe mendoj që nuk rrezikohet drejt për drejt për një vlim popullor, me qenë se programet e ndokuj mund të jenë apetitet e tilla që ta shndërrojnë një kaos, me qenë se edhe bota është në kaos, me thënë drejtën. Kemi bëjmë vetëm këtë rast, po rasti konkret që ka ndodhur tash me një lider të opozitës në Turqi. Mendoj që është larg të qenit të rrezikuar, sepse aparati në Turqi i forcave të sigurisë është jashtëzakonisht i fuqishëm dhe e dyta për të krijuar kontura duhet të krijohen elementi kurd për shembull në pjesën lindore dhe juglindore të Turqisë është me ndikim mirë, po aty ka dhe ndonjëherë edhe aksione të armatosura dhe mendoj që nuk ka të bëjë, meqenëse harrova të potencoj që akuza për terrorizëm duket dje është tërhequr, ka mbetë vetëm akuza për antikorrupsion, për korrupsion. Dhe mendoj që në këtë drejtim në pyetjen e juaj për no, jem ndoshta larg asaj mundësisë që Turqia të rrezikohet ose Erdogani si president i vendit. Besoj që vizita e nesërme edhe dy ditore në SHBA e Hakan Fidanit ka rëndësi të madhe, sidomos do të bisedojnë pika shumë të rëndësishme. Dhe mendoj që Turqia në kohën e administratës Trump, mendoj që ka një përparësi, po të ishte Bideni, do të situata do ishte më e komplikuar, por me ardhjen e Trumpit besoj që një lloj dostumi ekziston në raportet Trump-Putin, më falni Erdogan, dhe mendoj që në këtë drejtim nuk do të ketë, mund të kemë polarizim në Turqi, polarizimet e tilla kemi pa edhe me Gezi Park, që ka qenë, do thotë, periudha kur është pas grushtshtetit 2016, ka pas tentativa të ndryshme për të krijuar protesta të ndryshme të tilla, por besoj që këto do të jenë kaluese dhe Turqia momentalisht gjendet para, mund të them, një virusi të cilin mendoj që do ta kalojë. E qartë. Mirë, zoti Bilali, ndjekim insertin dhe rikthehemi sërish. Ushtria izraelite tha se rrëzoi një raketë të lëshuar nga Jemeni. Raketa u pikas nga sistemet e mbrojtjes dhe u rrëzua para se të hynte në territor. Sulmi paraqet një përshkallëzim të situatës mes Izraelit dhe rebeleve jemenas, Houthi, të cilët mbështeten nga Irani. Sipas Radio Evropa e Lirë, rebelët jemenas morën përgjegjësinë për sulmin, duke thënë se grupi gjuajti një raketë balistike në drejtim të aeroportit Ben Gurion afër Tel Avivit. Sulmi çoi në pezullimin e trafikut ajror në këtë aeroport për disa minuta. Megjithatë, autoriteti që menaxhon aeroportet në Izrael tha se aeroporti nuk u prek. Zëdhënësi i rebelit Houthi, grup i shpallur terrorist nga Shtetet e Bashkuara, pa ofruar asnjë provë pretendoi se rebelët të dielën kishin kryer sulme ndaj aeroplanmbajtësit amerikan në Detin e Kuq. Rebelët Houthit së fundmi janë zotuar se do të përshkallëzojnë sulmet, përfshirë sulme ndaj Izraelit në përgjigje të sulmeve të kryera nga SHBA-ja më herët gjatë këtij muaji, që përbëjnë operacion më të madh ushtarak të SHBA-së në Lindjen e Mesme, që kur presidenti Donald Trump u kthye në Shtëpinë e Bardhë në janar, shkruan Radio Evropa e Lirë. Mirë, zoti Bilali, a po e çon sulmi i rebelëve Houthi Lindjen e Mesme drejt një lufte të hapur? Me thonë drejtën Lindja e Mesme nuk mund të ketë paqe dhe qetësi, edhe, edhe pa Houthit. Mendoj që është një, një momentum ku Iranit në këtë rast i vetmi proksi ose përkrahje në rrezikimin, mund të them, të asaj që quhet aleancës për lidhjet që ka Deti i Kuq në aspektin e tregtisë ndërkombëtare, daljen e kanalin e Suezit, por ajo që është më e rëndësishme territorin e Izraelit për të goditur, do thotë është vetmja mundësi sot me, me arritjen e asaj çka ka ndodhur në, në Siri, por besoj edhe dobësimin e forcave të të përkrahjes boshtit të rezistencës që quhet nga Irani ë përmes Irakut ka një dobësim, mos flas patjetër për dobësimet që janë bërë në, në Liban, me goditjet që është dhe luftën që është zhvilluar paralel me, me Gaza. Ë mendoj që Houthi dhe Jemeni ka një rëndësi strategjike për Iranin në këtë rast dhe mendoj që do të shfrytëzohet në mënyrë indirekte nga Irani, sepse mund të them edhe potenciali që posedon Houthi në Jemen është kryesisht armatim armatim mund të them i ardhur nga Irani dhe mendoj që goditjet e raketave të tilla të tipit mund të them edhe balistik në që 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 goditen në Izrael, sidomos në jugun e Izraelit, mm -hmm. në portin e, e, e jugut, ja. por edhe në aeroportet e Tel Avivit që ka qenë cak, më thënë, është arritur të kapet nga sistemi mbrojtjes kundërajrore izraelite. Në atë moment kur është prishur armëpushimi në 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 Gaza dhe fillimi i sulmeve të tmerrshme izraelite mbi popullatën gaziane në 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 këtë në këtë po them javë të fundit, mendoj që atëherë edhe automatikisht Houthi ka ngritur aktivitetet e veta si lloj përkrahje për për palestinezët. Por mendoj që a rrezikohet paqja në lindje të të afërt, mendoj që paqe nuk mund të kem përderisa kem konfrontim dhe mund të them atë që quhet e ndoshta momentumi i pazgjidhshëm i çashtjes dhe mund të them një problemit shekullor mes palestinezëve dhe Izraelit mm -hmm. dhe mendoj që kemi në një qorrsokak të tillë ku lindja e afërt nuk mund të ketë stabilitet ngase kemi interesat të, të fuqive të mëdha dhe mendoj që këto janë aspekte të cilat stabilitetin në lindje të afërt vetëm sa mund ta eskalojnë dhe kemi situata fragile edhe në Egjipt, pastaj në Siri, jem larg paqes së krijuar dhe stabilitetit të atij shteti. Libani po ashtu është i mund të them jo stabil në aspektin e konstitucionalizmit të brendshëm dhe mund të them aspekteve sektare dhe interesave të ndryshme të cilat paraqiten mes qendrës, jugut dhe veriut të, të Libanit dhe mendoj që në këtë aspekt kemi një mund të them infiltrim të forcave të ndryshme të cilat sidomos Irani.